Кажу все мабляш. То Мареза, ти ли да дошите? Сел, наше зловни ти. Сел, сел, те бригу дити. Po këtu s'pas ka se që zlonë. Harova, këtë vit pjashe është publik. Tu është i para 20 vjetës, mëj. Zhvidu në rartë ashti. E zhvidu në për 2 sekonda si me magjik. Ah, sa do doja të rinim këtu gjithë natën. Ditë vere në Megatek. Po mendon detin apo malin. Po sikur të dyja bashkë. Sezoni veror filloi me çmimet më të mira në treg. Pishina për fëmijë, pishina familjare dhe jacuzzi, shezlong, karrige, çadra plazhi, komardare, syzenoti dhe dyshek plazhi, tent kampingu, barbecue, qymyrë dhe gjithçka tjetër për të arreduar shtëpin apo oborrin tuaj. Dhe mbi të gjitha, transporti i falas. Sa të shpejt janë këta të Megatekut, mi zemra. Ata të mësojnë si ta bësh mirë, si ta bësh vetë.